Artisti Elis Tarelli, student në vitin e fundit të Universitetit të Arteve OCAD në Toronto, qel ekspozitin e ti me punime në piktur në Galerina Arteve në Paper Mill, 67 Pottery Road. Ekspozita do të qëndroj e hapur nga data 10 shtator dheri më 21 shtator në orare të shënuara në ekran. Gjithashtu njoftohen ardë se ceremonia e përurimit do të mbahet ditën e premte më 12 shtator nga ora 6 dheri në orën 9 të mbrëmjesë. Kjo ekspozit sponsorizohet nga kompanit Opus Architects si dhe Brunga Law Offices të dyja me qender në Toronto. Hyrja në ekspozit është falas.